Lumet jeta. Graj për aeroport. Hej! Ani boboat që që thëm një. Hej, mëre, jo unë shit vetë, vallë, që qërë, që qërë e kum hjek. Jo mëre burr, kush ka thonë me hjek ato, o s'përzina lesht ujnë, s'po të ngjë, kur s'po s'na po. A je jo më shit vetë. A, ja, po, më ke ngatru me vllaun tem, se ai jo më shnë peqe, ju një mënë fukarove. Pa. Ja, ja, une, edhe unë jem jomshaq, jomshi, po unë jomshi në ribë. Jomshi në ribë? A jomshi në ribë, shkon bre, krejt koki, krejt koki jomsha. Krejt jomsha jena, krejt jomshaqa. E, a zi, a mos je gej ti? Jo, bre, çfarë, çfarë begi, ure taksisti thjet beg, o, beg, tjetër kush o, jo, jo, çfarë? Nejse, hajtë se s'merr vesh. E, qyre ti, jomshin në ribë, po të kallzoj me vakt se për aeroport kushton 20 euro. A di që mos me thonë mas anë janë e jo kënej. 20 euro, valloj, pare, s'kom veç, kom qëtu një radi. Kjo kushton 30, veç masi po ma ngjesh edhe vllaun, për 25 po ta lo, unë ta jap radin, ti mu edhe 5 euro edhe kryet. E radin mirë pe marr. Pe marr se një gru mu ka pas teken, jes po mi nguloj, mi s'di çka më shurdhoj, a mo kështu. Pja bojna mas mi, do ty mos me dho kurgjë, po radin edhe 50-50, pi theshin këtu në sherë, barabar. Po zotni, 50-50 nuk ka. Dhe kjo kushton 30 euro, unë po ta hjeki 5 euro, 5 mi jep edhe kryet puna. Ja, ja, ka dole, mas mi ti 50-50 barabar, se nuk kom hesapën e, radia, ti sopja le radis, pas baj gore, zgate durën e 50-50, sikur në sheher. Po jo, 50-50 nuk shkon. Po duhesh me mi dhonë edhe 5 euro, edhe krye punë. Nuk po të dhonë ty kur gja, po s'ka ke ti për pas mjesh, s'ka ke ti për me udhtu, për... Po, a di shka, a pa shdryp? Jo, as në ton valloj. Edhe boll mirë të luta me të mirë, po ta jap radin, nuk po dën, a me zhdryp hiq, as në aeroport nuk po shkojna, po tashti shkojna në mal. Po zhdryp edhe në ven, ja... Ha! Ej, o ti! As një fjallë, po në mal, grahin mal! E, ani, ani në mal, qyre, në mal atje të kushton shumë ma shtrejt. Të shumë cillit pi kushton ma shumë. A do më më vrova? Baba kjellë të vras në qoftë se flet edhe pak. Ja, ja, unë me fol hiq. Veç grahi! E që të hinë djathtë. Po pse bash në mal, bre ti? As një fjallë. E, shehri, thesha mirë. Po, Ajo. Majt, jep shej! Hinë që të përpjetë mal. Ku, ku? Po, nale kerrin. Shëme. Qile derin. Ka dole qile derin jashtë. Qile derin e kerrit. Ka dole. Rri që aty. Që aty mos livrit. Ka, lut. Et, veç më. Et. Et, et. E këqyrën të lështi kushtojnë ma shumë tash. Wala kuku, wadi. Wala kola kush, wa. Qit, qit, se burni ke bo. Edhe pa burni nuk është, se tash mush është men. Ku, 60 vjetë, kush kam boni vaki? Ja, vare vaj, jam shin peq, o ko burr ma i mirë, kë jam shi, jam shi, ja, jam shi në hamam. Ah, va, va. Ah, ah, pa, pa, pa. Ah, va, va, va. Eu já... Ku, ku sham ka qetë? Jo, vlo, shehri, Sheri po të bëj po të sakateka. Ja, ja. Mu kthy ma mirë e ma zamë ma keq. Qysh mu kthy more tash, ku shkoj në odë atje. Marhaba burra. Hajde, hajde. Marhaba burra. E, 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 në odën e jaushave. Ku, ku. A, pa, pa, pa. Ue gru, qe radin, se shpirtin ma ke pas lodh, radi, radi. Ua, pa, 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 pa. Qa është më kjo ka që të kështu? Mm, tu. O ti njeri! Ta pas kanë të rus! Pse radia kallëzoja?